Në seancën e sejntes, pamjet e deputetit Tom Doshi me socialistin Koço Kokdima u vënë në qendër të vëmendjes e u hodhën dyshime se Kokdima mund të shërbente si negociator mes kryeministrit Rama e deputetit të Shkodrës. Por vetë deputeti Vlorës ka dalë para medias për të hedhur poshtë çdo dyshim e duke theksuar se takimi me Tom Doshin ishte thjesht miqësor pa ngarkesa politike. Po, e kam folur me të pikërisht për drekën që dëshiroja të kaloja me të dhe për këtë drekë i thash që a mund të kalojmë drekën bashkë. Ai madje kishte planifikuar një qëndrim me një koleg tjetër dhe i thash rrim bashkë të tre, s'ka problem. Koço Kokdima është ndalur edhe tek mocioni që Partia Demokratike ka bërë kundër tij, duke u shprehur i bindur se nuk do t'i hiqet mandati i deputetit. Mos dëgjoni ato borit e Saliut, se borit e Saliut nuk janë kompetente nga pikpamja profesionale. Juristët e mi janë shumë më të shkëlqyer se sa juristët e PD-së dhe i kanë interpretuar ligjet që rregullojnë funksionet e mia dhe aktivitetin tim në mënyrë shumë korrekte. Deputeti socialist ka hedhur poshtë sërish akuzat e demokratëve se ka shkelur kushtetutën duke përfituar fonde publike, e duke sqaruar se që prej momenti që ka marrë mandatin nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ai nuk ka marrë asnjë para nga shteti shqiptar.